Ashtu siç e kam trajtuar edhe në artikull, jo, në kuptimin e asaj çfarë në diskursin publik tentohet injektohet, jo, nuk ka dështuar arkitektura, nuk ka dështuar norma, nuk ka dështuar rregullimet, sepse për një logjikë shumë thjeshtë, sepse që të thuash që ka dështuar norma, arkitektura, apo gjitha ajo ndërhyrje kolosale ligjore që u bë, duhet kemi si parakusht faktin që kjo reformë është zbatuar në mënyrë perfekte. Dhe në momentin që është zbatuar në mënyrë perfekte, atëherë dalin nga zbatimi, dalin problematika të ligjit dhe të normës që ka penguar, le të themi, funksionimin siç duhet të institucioneve të drejtësisë. Ajo që unë kam konstatuar që ka dështuar është sjellja e institucioneve, e aktorëve, si atyre zbatues, si atyre monitorues në ushtrimin e përgjegjësisë që në fakt reforma jo ka deleguar. Reforma ka bërë të mundur ose ka pasur qëllim që t'ju jap një pavarësi të plotë këtyre institucioneve. Po sigurisht që pavarësia shkon me përgjegjësi dhe me ç'duket, kjo përgjegjësi nuk është mësuar që të mbahet mbi shpatulla nga këto institucione dhe në kundërshtrimin tim unë vlerësoj që nuk është ushtruar kjo përgjegjësi sepse nuk ushtrohet kontroll, nuk ka llogaridhënie, nuk ka transparencë, ka tejkalime të zbatimit të ligjit, ka mos zbatime të ligjit dhe ka zbatime të gabuara të ligjit dhe ka cënime të lirive dhe drejta themelore të njeriut, të cilat janë bërë publike dhe të cilat tashmë janë kthyer në shqetësim edhe për Bashkimin Evropian, siç e keni parë me raportet e fundit që ka bërë dhe drejtori i përgjithshëm i drejtave të njeriut në Bashkimin Evropian. Kështu që unë nuk do e konsideroja këtë dështim të arkitekturës bërë në 2016 dhe të normave të 2016 duke mos e përjashtuar absolutisht faktin që edhe aty ka defekte, madje ka defekte të asaj natyre që kanë ndikuar drejt për drejt edhe në ardhin e këtij produkti që unë po flas, por unë shoh problemin në zbatim. Pra ka dështuar zbatimi i kësaj reforme nga aktorët që janë të ngarkuar për zbatim, por dhe nga aktorët monitorues dhe këtu kam parasysh Parlamentin e Shqipërisë të parën, i cili ka detyrimin sovran që ku ka probleme në sistem duhet t'i bëjë ditura, t'i ekspozojë dhe ku e lejon kushtetuta dhe ndërhyjë. Ke marrë rastin më të vështirë për shkak se është rasti më i ri dhe më i freskët dhe ka pak informacion, me thënë drejtën në mënyrën se si ka shkuar procesi, por ajo çfarë unë duket apo le të themi duke mbajt rezerva sepse duhet të jem shumë i saktë në këtë pikë, por ajo çfarë duket është masat e sigurimit që kërkohen përsëri shumë tashpra, nxitimi për të shkuar deri në shtyrjen e kufive të kompetencave kushtetuese të organeve, siç është rasti i pezullimit. Pra, nxitimi për të marrë një masë sigurimi që në fakt përveç se është masë ndaj një individi, është dhe masë ndaj vetë organit qeverisës. Pra, është një masë e cila pezullon ushtrimin e një funksioni kushtetues. Dhe në këtë kuptim ky është një nxitim i madh dhe është një ndër elementet që duhen parë në këtë këndvështrim, pra që është një tejkalim, është një zbatim agresiv i pa autorizuar nga kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Dhe fakti që kërkohet masa ekstreme, gjithmonë masa ekstreme, e arrestit në burg, pavarësisht se çfarë vendimi do marrë Parlamenti i Shqipërisë, është për mua një tregues jo i forcës. Ky është një tregues i mungesës profesionalizmit, sepse një prokuror që është profesional nuk ka arsye të marrë masat kaq të rrepta dhe kaq të represive kur i ka provat. Pra një prokuror profesional siguron provat dhe nuk e lën në dorë të hetuarit apo të panderurit që të cënohen provat e tij apo jo. Dhe unë mendoj që më shumë se sa, jo vetëm për këtë rast, po flas në përgjithësi. Më shumë se sa një instrument, pra masa e sigurimit arrest në burg, më shumë se sa një instrument për të ruajtur jetimin, është kthyer një instrument para dënimit, është kthyer një instrument para gjykimit dhe është kthyer një instrument cënimit procesit rregull ligjor dhe prezumimit pafajësisë. Pra, marrja masë e sigurimit sigurisht që në syrin e publikut për më tepër shqiptar, arresti në burg konsiderohet si fajësi, pra sugjerohet si fajësi, po njerëzit panë që ti ke hyrë në burg, praktikisht ti je fajtor, nuk arrin dot publiku gjithmonë të ndaj
se kjo është një masë sigurimi dhe nuk është një vendim i formës për herë, por mjaftueshme që ti je prapa hekurave. Dhe kjo është si një ushqim për opinion publik, më shumë se sa një ushqim për drejtsinë e vërtetë, cilën e krijuam dhe bëm këtë reformë. Pra ne nuk e kemi bërë as për statistika, se kemi bërë as për të bërë drejtësi popullore dhe as për të bërë drejtësi publicitare, po e kemi bërë për të bërë drejtësi të vërtetë. Aty ku ka nevojë për të marrë masa, duhet të marrë masa. Aty ku ka nevojë për të bërë dënime, duhet të marrë dënime, por bazuar vetëm prova dhe për të çdo dyshimin. Sigurisht e mirë kuptoj, po edhe nga pyetja juaj duket se ku vihet pesha. Pra, nëse është vërtet, thuhet shpejt. Pjesa tjetër që ka bërë këtë, ka bërë atë, merr më shumë kohë dhe merr më shumë peshë. Në fakt, parakushti është a është vërtet apo jo. Pastaj vijojmë me pjesën tjetër që nëse është e vërtet që kalon shpejt kështu si pyetje, a mund bëhet kjo gjëja? A është e vërtet është pyetja e parë. Provat janë të rregullta apo jo? Provat janë të lishme apo jo? Këtu nuk i kushtojmë shumë rëndësi. Ky është procesi rregull ligjor në fakt që flitet gjithkohës, është narrativa që flitet, në fakt është themel është një ndër parimet e kushtetuese që nuk mund ta anashkalohet pa proces të rregull ligjor, nuk ekziston drejtësi. Në njëjtën gjë me Enver Hoxha. Nuk kishte proces të rregull ligjor, thonte që filani ka bërë diçka, dile i bëj gjyqi formal dhe dënoi. Por proces të rregull nuk kishte. Tani me këto nuk po them që mund mos jetë vërtet. Mund të jetë vërtet. Nëse është vërtet, sigurisht që është rënd. Patjetër është një arsye për të marrë një masë të kësaj natyre ose ndoshta jo kaq të rënd, por masë të përshtatshme e cila mos lejoj që cënohen provat apo të intimidohen dëshmitarët. Jo domosdoshmërisht është masa përsëri edhe në këtë rast, jo domosdoshmërisht është masa më e ashpër e parashikuar në Kodin e Procedurës Penale. Ka masa tjera më të përshtatshme, të cilat mund e realizojnë këtë qëllim që ka prokurori. Megjithatë, është një gest i rënd nëse gjithmonë është vërtet. Në informacionin që kam unë apo të paktën çka ka dalë media, nuk rezulton që zonja Balluku vetë drejt për drejt ka bërë të presion. Thuhet që është një tret, pra thuhet që është në mos gaboj një punonjës i administratës publike, një zyrtar i lartë i administratës publike, pra është një tret dhe gjëja e parë që një prokuror bën para se sa të kërkoj apo ta përdorë si argument për zonjën Balluku, duhet të kishte regjistruar procedim penal për personin e tretë, i cili ka ushtruar drejt për drejt intimidimin dhe duhet të kishte quar si provë në parlament këtë fakt që ne kemi filluar hetimin për këtë person dhe ne dyshojmë që ky person është nxitur nga zonja Balluku. Kështu që në këtë kuptim unë synoj që gjithmonë të vë peshën procesit rregull ligjor, sepse është ai që ne na fut hullin e duhur gjykimit. Përgjigje më saktë është nëpërmjet një pyetje tjetër. Pse bëhet nëse s'është vërtet? Pse kërkohet kjo masë me çdo kusht nga prokuroria? Pra nëse nuk është vërtet, se sapo bëre pyetjen më parë, thënë nëse është vërtet, është rënd, sigurisht është rënd, nëse është vërtet. Po nëse nuk është vërtet, nëse nuk është fajtore, pse duhet shkojmë të këto masa të rrepta paraprake sigurie, kur Kodi i Procedurës Penale thotë që masa e sigurimit në Rrezmburg është masa më e ashpër dhe e jashtëzakonshme, nuk përdor, është përjashtim nga rregull, nuk është rregull. Atëherë, i përgjigjem me kësaj pyetjes tuaj me këtë pyetjen tjetër, pse duhet prokuroria patjetër kjo masë sigurie? Ndoshta ky dyshim që vjen nga pyetja që bëj unë është arsyeja pse edhe majoranca, edhe kuvendi tani tregoj një kujdes shtuar se po kthehet në një kulturë statistikore, mos po kthehet në medalje për si qëllim vetvete, medalje për prokurorët, heqja e zyrtarit sa më të lartë apo hetimi i zyrtarit sa më të lartë, shpallja fajtore paraprakisht i zyrtarit sa më të lartë. Nuk e di, nuk e them dot në këtë moment, por ndaj është bërë imuniteti. Eksaktësisht për këtë është shpikur si instrument, që s'është shpikur nga ne, është shpikur nga vendet perëndimore për të mbrojtur pushtetet e tjera nga kapërcimin e kësaj natyre që bën një pushtet represiv siç është prokuroria dhe gjykata. Në fakt ndër tre pushtete, pushteti më represiv është gjykata dhe prokuroria, se ekzekutivi ekzekutivi 40 tetor mban burg. S'mandot më policia. Më tej heqja e lirisë pra është elementi më represiv i një shteti demokratik dhe heqja e jetës në një shtet diktatorial.
Këto janë masat më represive. Heqjen e lirisë ka atribut vetëm pushteti gjyqësor dhe duke qenë si pushtet represiv, ruajtja nga ky pushtet me forcë madhe represive ka shpikur imunitetin, pra të mbroj funksionet e larta dhe nuk është vetëm për parlamentin kjo. Është edhe për gjykatën e lartë, është për gjykatën kushtetuese, është edhe për kryetarin kontrollit lartë shtetit, është për avokatin e popullit etj. Para se të shkojmë ke elementi politik, po flasim për element kushtetues. As prokuroria nuk ka të drejtë të kapërcej kufit i ka parashikuar kushtetuta e Kodit Procedurës Penale, sigurisht dhe as parlamenti nuk do të kalojë këto kufi. Sa i përket dorëheqjes apo element politik. Kjo është një gjë që unë mbi dakord që duhet të ketë një reflektim politik, por reflektim politik nën presion nuk mund të ketë. Reflektim politik ka kur e vlerëson kryeministri i ngarkuar nga qytetarët e këtij vendi për të qeverisur, dhe ai është në atribut të kryeministrit. Nuk mund të konsiderohet atribut dhe ushtrim i atribut kryeministrit kur është në presion e një pushteti tjetër. Duhet eliminohet ky presion, pastaj sigurisht është përgjegjësi politike e kryeministrit për të vepruar. Dhe çdo kosto për mosveprim është e tij. Sepse u mor. Nuk ishte çfarë dorëzone kur u mor. Ju mor me vendim, nuk është se autoritetin po flas. Jo, e para ju mor, ju pezullua. Pra sapo u hyn në territorin e pushtetit ekzekutiv. Në këto kushte nuk mund të ushtronte atribute politike për sa kohë që u gjend para faktit kryer. Pra u gjend para faktit kryer, gjykata vendosi dhe kjo duhet zgjidhej kjo. Pastaj mund merreshin atribut kështu vendimarrje politike. Cilat unë mendoj që tani jemi në kushtet për sa kohë masa ka qëndron fuqi për shkak të vendimit mos vendim të gjykatës kushtetuese, jemi në kushtet që kryeministri tashmë duhet të ketë një qasje të ndryshme politike, sepse praktikisht ministria është pa ministër dhe sot nuk ka një zëvendës kryeministri. Ndërkohë masa sigurimin personal është një çështje që i përket parlamentit dhe ajo nuk cënon fare hetimin, vazhdon hetimi, ka një masë sigurimi gjatë pra pezullimi, dhe mund vijojë deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Mazhoranca ka dorëzuar, besoj shumë, nëse është dorëzuar në mazhorancë në historinë të 30 vjeçare, është kjo mazhorancë që ka dorëzuar më shumë përpara drejtësisë, për cilën unë në fakt s'kam qenë shumë dakord edhe përpara, po ky është diskutim tjetër. Por dje u bën publike në fakt konkluzionet, më shumë se sa arsyetimi u bën publike konkluzionet dhe unë nuk i di arsyet, të jemi sinqert, nuk besoj se i di njëri se akoma s'janë artikuluar në një dokument shkruar. Duket qartë që janë ndarë palët, le të themi 4-4, janë ndarë antarët e komisionit në qëndrime politike, jo në qëndrim le të themi kushtetues, dhe sigurisht opozita e ka bërë qartë para se të hynte aty dhe ishte një krah i paragjykuar, ndërkohë që mazhoranca nuk ka thënë paraprakisht nuk do heqim mandat, por ka qenë e duruar dhe ka thënë do presim vendim gjykatës kushtetuese dhe do e vlerësojmë. Ndërkohë që opozita ka bërë dhe protest madje që të hiqet dhe praktikisht opozita ishte shfuqizuar dje në atë komision sepse ishte e paragjykuar, e kishte shkuar me vendim marr. Nuk është se kishte nevojë për çon komision pa ndryshonte mendim apo të vlerësonte prova dhe bazuar në prova mund bënte në ndryshim qëndrimi. Ishte i qartë në qëndrimin e saj, sepse ishte një qëndrim i marrë në zyrat e partisë, që janë zyrat e kuvendit. Votimi do varet shumë nga çfarë materiale kanë shkuar në prokurori, nga prokuroria në kuvend. Dhe nuk do të ishte e paragjykuar, do të varet shumë, po shumë, dhe unë kam dhënë prova për aq pak sa isha në kuvend, që i kam kushtuar energji proceseve të rregullt të ligjore, edhe në komisionin ku unë isha në kryetar. Kam kërkuar gjatë gjithë kohës procesin e rregullt ligjor, sepse ne nuk e kemi këtë kulturën, fatkeqësisht që nga viti 1947 na mungon kjo kultura e procesit të rregullt ligjor dhe e konsiderojmë si një bezdi, madje edhe kur e them unë, shihet si një bezdi se çfarë është ky proces i rregullt ligjor, kur është ai fajtor, kur është hajdut, kur është i korruptuar etj. Ndërkohë që ne harrojmë që në çdo
Edhe një lojë futbolli ka rregulla loje, dhe pa rregulla loje nuk ka fitore. Dhe golet nuk anullohen. Kur janë jashtë rregullat lojës, nuk ka gola me faulla. Dhe kjo është edhe procesi rregullit ligjor në drejtësi. Nuk ka drejtësi pa proces rregull ligjor. Pra, nëse nuk ka prezumim pafajësie, nëse nuk ka prova të ligjshme, nëse nuk ka mbrojtje efektive, nuk ka drejtësi. Dhe këtë detyrë ka çdo deputet i kuvendit. Edhe sidomos një antar i komisionit të mandateve duhet verifikoje në atë pozicion se çfarë provash ka prokuroria që të merret kjo mas sigurimi për një antar të kuvendit, dhe kjo është shumë e rëndësishme për një arsye tjetër, se krijohet precedent. Dhe unë e kam thënë disa herë që edhe precedenti më parë kanë qenë gabuar, edhe sillet të mazhrancës. Si në rastin e Zot Berisha, si në rastin e Ahmetaj, apo në rast tjetër që tani nuk më vjen mendje, por janë të gabuara sepse nuk kanë bërë procese të rregullta, nuk kanë bërë procese serioze, hetimore, në kuptimin e hetimit parlamentar, në kuptimin e hetimit penal, që dilin konkluzion realisht kushtetues dhe ligjor, jo në qëndrime politike. Nuk është qëndrim politik kur vjen puna për një imunitet, dhe nuk ka lidhje me krahun politik deputetit që hiqet imuniteti. Imuniteti më shumë se sa i deputetit është i parlamentit. E përrjedhoi mbrohet pushteti legjislativ nga represionet mundshme apo nga qëllime për të shtyrë me tutje kufite një pushteti tjetër që është rasti i pushtetit prokurorisë. Në këtë kuptim, nëse do isha deputet, do investohesh dhe do harxoj energji në këtë aspekt. Pra, në respektimin e procesit rregull ligjor dhe garantimin e një procesi të rregullt për secilin nga ata që do ishin në atë pozicion. Nuk e di pse nuk e ka pasur, po ajo që di të them është e gabuar. Pra, qëndrimi dy standarde për çështje të njëjta në kuptimin parimor, pra procese të parregullta ligjore, duhet të jetë i njëjtë. Ashtu siç duhet të jetë i njëjtë edhe për të dhënë mbështetje prokurorisë dhe sistemit gjyqësor siç kemi bërë deri tani në mënyrë më të plotë mundshme, por një mbështetje e dhënë besoj në gjithë kapacitetin që ka pas politik mazhranca, nuk do të thotë që ti ta llastosh në kuptimin figurativ, që të llastohet në pikën që të lejohet që të kapërcej kufit kushtetues dhe ligjor. Në rastin e zotit Veliaj, është përmendur në fakt nga zoti Rama, absolutisht që është përmendur, edhe rasti i zotit Veliaj, por në rastin e zotit Veliaj besoj është kulmi i njohur deri tani i një mase ekstreme sigurie, por më tepër që po flasim për një person të zgjedhur drejt për drejt nga vota e qytetarëve të Tiranës, dhe që nga kjo masë sigurie, përveç se cënohet qartësisht liria individuale e qytetarit Veliaj, cënohet qartësisht edhe drejta e qytetarëve të Tiranës për të qeverisur nga ai që kanë zgjedhur me votë të lirë. Dhe unë mendoj që ai është kulmi i le të themi i një represioni të sistemit gjyqësor në marrjen e masave të sigurimit dhe disproporcionaliteti tërësor në marrjen e këtyre masave të sigurimit. Ju besoj e keni ndjekur raportin që është bërë publik tashmë i ekspertëve të Bashkimit Evropian mbi masat e sigurimit, ku thuhet qartësisht që në vendet perëndimore, mbasi kalojnë 3 muaj, është një gjë e jashtëzakonshme që vijoj qëndroj edhe nëse në fillim do kishte kushtet dhe kriteret për të marrë masë sigurimi, mbas 3 muaj do ishte një gjë e jashtëzakonshme që mund të qëndronte në fuqi. Sot e kësaj dite, Veliaj ka kaluar 1 vit nga momenti kur është marrë masë sigurimit arrest në burg, dhe paradoksi apo fatkeqësia do e quaj unë është që argumenti me cilin kërkohet që zoti Veliaj të vijojë qëndrojë në burg mbas 1 viti, është fakti që zoti Veliaj ishte festuar për të marrë avokat dhe për të mbrojtur edhe nivelin ndërkombëtar edhe me avokat huaj. Kjo është arsye zyrtare që ka dhënë prokuroria, e vetmja arsye zyrtare që ka dhënë prokuroria, të paktën gjykimin shkallë parë, nuk do të di çfarë do të thotë. Gjykimi shkallë parë ka dhënë këtë arsye. Pra, e drejta për të mbrojtur, që është një drejtë kushtetuese, është kthyer në kosto dhe është kthyer në një problem për zotin Veliaj për qëndruar jo për qëndruar jashtë, por për qëndruar në burg. Edhe kjo është një absurd që unë nuk e di ku ndodh dhe nuk e di se si mund të përtypet nga një gjykat në një vend demokratik si Yeni.
të njëjtat kushte është zoti Metaj, edhe ai është një i figurë për cilën unë kam pas debate dhe unë kam qenë një ndër kundërshtarët e mëdhenj të tij sa i përket një prej episodeve në drejtimin si president, por është ish presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe ai titull nuk i ikën. Ai është presidenti ynë. Pavarësisht qëndrimeve që ne mund kemi që zbiem dakord, ai është presidenti ynë. Dhe kjo është një kulturë që ne na mungon, me thënë drejtën, që ne nuk i konsiderojmë zyrtarët e lartë si në mënyrë tjetër si një profesionist tan, pra ata janë drejtuesit e shtetit ton. Dhe zoti Meta ka këtë veçori, se ka qenë presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe nuk e meriton këtë masë sigurimi kaq gjatë, pavarësisht çfarë dyshohet se ai ka bërë. Kjo është një çështje që i përket gjykimit, sepse ne nuk mund ta paragjykojmë se kjo është eliminimi i prezumimit pafajësisë dhe tjetra është që ka një kohë më gjatë se sa zoti Veliaj në mos gaboj në Paraburgin. Por në ndryshim pozitiv për zotin Veliaj, zoti Meta nuk është i zgjedhur, pra nuk është në detyrë, nuk është në funksion dhe nuk cënon interesat e qytetarëve drejt për drejt në kuptimin e qeverisjes apo të ushtrimit një funksioni shtetëror. Zoti Veliaj ka këtë specifik që besoj nuk e ka askush nga ata që sot janë në Paraburgin, që është drejtues i qytetit më të madh shqipfolës në gjithë botën, po them se qyteti më i madh shqipfolës është Tirana. Kështu që në këtë kuptim kjo është veçoria e zotit Veliaj që unë mendoj që duhet merret patjetër në konsiderat nga çdo gjykat që e gjykon në elementin e proporcionalitetit mendosjes masës dhe fatkeqësisht nga rezultuar më sa unë kam informacion që as gjykata shkallës parë, as gjykata apelit, as gjykata lartë nuk e kanë marrë në diskutim, në bisedim dhe në trajtim këtë element që në fakt është element krucial referuar edhe raportit Komisionit të Venecëve për masë sigurimi ndaj të zgjedhjeve vendore, e cila ka thënë shumë qartë që marrja e masës aq tashme për një kryetar bashkie, përfshirë të kryetarin e Bashkisë së Stambollit, është një gjë jashtëzakonshme dhe e papranueshme për standardet demokratike të vendeve antar të Këshillit të Evropës.